Të dashur qytetar, me identitet european, por me një qeverisje anti-europiane dhe anti-shqiptare. Edi Rama e tregoi sot në nisjet këtaj protestës se është një bastard politik. E nisi duke përdoru grushtin. Atë grusht e kishte ndaj nesh, e kishte ndaj liris, e kishte ndaj demokracis, e kishte ndaj protestës. Por ja garantojmë që do ta marri përgjigjen mbrapsht 100 fish, 100 fish. Ne jemi këtu sot sepse jemi të qartë që heshtja e vret demokracinë dhe ne do të flasim. Jemi këtu sot sepse me zërin ton do të themi dhe një herë, si në vitin 1990, e duam Shqiprinë si gjithë Europa, e duam Shqiprinë si gjithë Europa, vend të lirë, vend demokratik, vend me mirëqenie. Si mundemi ne në vitin 2022 t'i rikthehemi emigrimit me gomone? Të shikojmë të rritë që ikin natën me gomone dhe rrezikojnë jetën. Ne duhet jemi qytetar europian që shkojmë në Europë me dinjitet, me viza Schengen, si që arriti Partia Demokratike. Ne sot të gjithë e dim se Bashkimi Europian i thot jo amnistis fiskale, i thot jo pastrimit të parave të pista, i thot jo goditjes biznesit ndershëm, kurse Edi Rama i thot po amnistis fiskale dhe bën thirrje gjithë paratë pista të vinë të pastrohen në Shqipëri. Bashkimi Europian sot i thot jo pashaportave të arta, kurse Edi Rama ju bën thirrje të blejnë apartamente dhe të vinë të gëzojnë lirinë duke marrë viza Schengen gjithë kriminalët e lindjes pa kaluar filtrat që kërkon Bashkimi Europian. Bashkimi Europian i thot jo koncesioneve pagar, koncesioneve duke shkelur marrëveshjen e stabilizimit asocimit, ndërsa Rama portin strategjik të Durrësit ja jep një kompanie offshore pa siguri financiare, pagar, që ishte avantazhi më i çmuar që kishte vendi jon, dalje në det si avantazh strategjik. Dhe Rama si anti-shqiptar e fal atë dhe përdor për të pasuruar veten dhe të afërmit e tij. Bashkimi Europian i thot jo shkeljes së drejtave të njeriut dhe i quan të papranueshme cenimin e pronës, dhunimin e qytetarëve, çuarjen në riedukim të gazetarëve, kërcënimin dhe mbylljen e emisioneve, e quan shkeljet madhe cenimin e privatësisë, kur të gjitha dhënat tona sot personale janë mish për top dhe i ka kushdo. Bashkimi Europian nuk e toleron këtë. Kurse Edi Rama i thot po këtyre shkeljeve. Dhe Bines është i pari që i frymëzon këto shkelje dhe është i pari që i mbron patronazhistët. Bashkimi Europian i thot jo shkeljes së drejtave të fëmijëve, duke i pasur si pikë themelore. Kurse Rama i thot po, ju mbyll kopshin fëmijëve, ju heq mirëshqyrje nga shtëpitë e fëmijëve, i nxjerr me gaz në mes të Tiranës nga shtëpitë e tyre. Bashkimi Europian i thot jo shkeljes konventës Parisit dhe as nuk e qojnë në mënd që t'japin Akropolin apo Koloseon me koncesion. Ndërsa Edi Rama i thot po dhe e Butrintin, zemrën e trashëgimisë kulturore me koncesion dhe bëhet gati t'japi Durrësin, t'japi Drilonin, Pallatin e Brigadave dhe shëmbi në 17 maj teatrin kombëtar në mes të pandemisë, por teatri do t'jetë aty ku ishte dhe ashtu si që ishte. Ndajnë e sot i mirëpresim liderët e Bashkimit Europian dhe jemi në këtë shesh për të thënë me zërin tonë. Po, Bashkimit Europian dhe jo Edi Ramës. Edi Rama nuk në përfajson, ka penguar rrugën tonë europiane me krimin, me drogën, me papunësin dhe me qasjen e ti autokratike. Na dëgjoni dhe na mbështesni në rrugën tonë europiane, rrofshin shqiptarët.